Mjekja Lindita Gjia u diagnostikua me kancer të gjirit 9 vite më parë. Ajo të si u deshtë të përbalet me sfidat e kësaj sëmundje që fatkejsisht po prek shumë gra, si dhe të ndaj për vojën e saj dhe me gratë të tjera. Kjo është një lloj sfide që ka marrë në vetë vete për të ndarë me të gjithë, me qëllim që sa do pak të ndikojnë në ndërgjësimin e këtyre grave. Historia ime ka filluar që në vitin 2013 kur dhe u diagnostikova me këtë lloj sëmundje, por që luftova dhe jam kjo që jam sot, e përballova. Tashmë ndjehem krejt e fortë dhe vazhdoj jetën pa asnjë problem, një jetë komode. Mjekja Gjia drejton drejtorinë e shëndetit parsor, ku përfshihen tre qarqet veriore të Shqipërisë, ai i Shkodrës, Lezhës dhe Kuksit. Gjithashtu ajo është dhe me luse klubi Taraboshi, një bashkim i grave dhe të rive aktiv në sportet në natyrë dhe mbrojtjen e mjedisit. Ajo thosë se përmes shembullit të saj, dëshiron të përcjellë grave të prekura nga kanceri i gjirit, mesazhin që të luftojnë fort dhe të jetojnë jetën. Mesazhi im do të ishte krejt i qartë. Për gjitha ato gra që sot janë diagnostikuar me këtë lloj sëmundje, do të thosha që të luftojnë fort dhe të dalin me sukses nga kjo lloj lufte, pasi shpresa është goxha e madhe. Ndërkohë, gjithë grave të tjera do t'i thosha që jo vetëm muajin tetor, por ndihuni ose bëni për prioritet jetën tuaj në çdo ditë të vitit. Muaji tetor është muaji i ndërgjësimit për kancerin e gjirit, për të rritur vëmendjen për zbulimin e hershëm, trajtimin si dhe kujdesin paliativ të kësaj sëmundje. Mesazhi i këtij viti për muajin roz është vrapo për jetën. Në Shqipëri çdo vit diagnostikohen me kancer të gjirit 700 gra. Pas Tiranës, rajoni Shkodrës është më të prekurit përsa i përket rasteve të diagnostikuara si pozitiv. Ndërsa në Shqipëri, rreth 8% e grave që kryen mamografi rezultojnë me kancer të gjirit, ky tregues në Shkodër ka arritur në 11%. Gjatë 6 muajorit të parë të vitit janë kryer rreth 723 mamografi, ku 79 nga këto kanë dalë pozitive. Është një shifër relativisht e madhe, është një shifër që na bën të reflektojmë më tepër dhe është një thirrje dhe akoma më shumë për gratë që mos të hezitojnë dhe mos të avonojnë këtë ekzaminim. Mjekja onkologe Kleva Qeraj thotë se vërehet një kurmë në rritje e rasteve të diagnostikuara me kancer të gjirit dhe fatkesish po preken moshat nga 45 deri në 50 vjeç. Kjo si pasaj për shkak të kryesë me vonesë të mamografisë dhe diagnostikimit në fazën e vonë të sëmundjes. Në pjesën më të madhe të rasteve diagnostikohen në stadin e tretë, fatkesisht të disa në stadin e katërt, pasi në disa rastin femrat i neglizhojnë edhe simptomat, ose stigmatizohen pak kanë frikë dhe të paraqiten pranë mjekut. Mjekët rekomandojnë vetë kontrollin e gjirit dhe kryerjen e mamografisë. Të gjithë spitalet rajonale në Shqipëri janë pajisur me mamografinë, ndërsa 2 mamografi janë të lëvizshme. Por me gjithë fuqizimin e këtij sektori dhe rritjen e shkallës së ndërgjësimit, sipas mjekëve ka ende raste të hezitimit të grave për të bërë mamografin, sidomos në zonat malore në veri të vendit ku edhe paragjykimet janë më të mëdha. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Pullum Sulo.